Palumbarët italian kanë arritur të nxjerrin në breg 4 trupa të pajjet të jahtit luksos të mbytur në brigjet siciliane në orët e para të SHN-s, ndërsa trupi pasagjerit të 5 është pikasur në fund të detit, raportojnë mediat ndërkombëtare. Autoritetet italiane nuk i kanë identifikuar zyrtarisht kufomat, por sipas gazetës britanike Daily Telegraph, një prej trupave të nxjerrë në sipërfaqe është i sipërmarrësit teknologjik nga Britania e Madhe, Mike Lynch, themelues i kompanisë inovacionit Autonomy. Operacionet kanë qenë sfiduese për shkak të thellësisë dhe ngushticave në ujë, thuhet në një deklaratë autoriteteve. Patkeqësia e ndodhur ka shkaktuar habit tek ekspertët e marinës detare, të cilët thanë se një anije e tillë, e ndërtuar nga prodhuesi italian i jateve të nivelit lart Perini dhe që supozohet të ketë pajisje të klasit të lartë dhe karakteristika sigurie, duhet të ishte në gjendje të rezistonte një moti të tillë. Prokurorët në qytetin e afërt të Termini Imerese kanë hapur një hetim dhe autoritetet kanë filluar të marrin në pyetje pasagjerët dhe dëshmitarët. Kapiteni dhe ekuipazhi nuk kanë bërë asnjë koment zyrtar mbi katastrofën. Giovanni Costandino, shef ekzekutiv i grupit italian që ka prodhuar jatin e mbytur Bayesian, deklaroi se ai ishte një nga mjetet më të sigurta në botë dhe në thelb i pathyeshëm. Costandino tha se kompania e tij e listuar në Milano kishte pësuar dëm të madh në reputacion me aksionet që kishin rënë 2.5% që nga ngjarja rënd. Të gjithë pasagjerët që ndodheshin në jaht, duke përfshirë dhe ata që rezultuan të zhdukur prej disa ditësh, ishin miliarderë të cilët po kalonin pushime me jaht në brigjet e jugut të Italisë.